Prandaj ju zot i ministër kur të vini këtu para parlamentit, pavarësisht se s'është opozita, zotëri nuk luftohet krimi me aksione policie. Neve si mazhorac, është apo s'është opozita, për gjitha këto probleme ju zotëri ministra do u thrasim interpelancë që të përgjigjeni se për këtë jeni votuar. Ky ishte momenti kur u dukse u prish shpashja mes qeverisë dhe grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Nën Z ishte folur shpesh për tensionet të rënda brenda tyre. Nga ky moment dhe zërat kritiku shtuan ndjeshëm. Në komisione, deputetët kundërshtuan hapur ministrat që parakalonin në mbledhje, si për të dhënë të drejtë të gjithë atyre që thonë se PS po bën opozit brenda vetes. Nuk i thoni atij që aplikon se ku do punoj. Ju i thoni është i vend një pozicion, dhe ti mund të aplikon, ke interes punosh të zëmë. Ministrinë e bujësisë përfundon ministrinë e kulturës. Ligji përcakton që kandidon, dhe nëse rangohet i pari, ka të drejtën të zgjidhë midis gjithë pozicioneve të hapura për ekonomistë. Si keni menduar që të zgjidhet ky problem? Është një problem që do t'i vjet kufi, pra ka ndodhur, po u jepe 2 vjet kohë dhe nuk do ndodh më, apo ne do vazhdojmë të punësojmë në administratë publike dhe ky është klientelizëm për mua? Mbajtjen ende në administratën publike të individëve pa kualifikimin për katës, por madje edhe pa arsimin universitar. Më fal, e kuptoj, ju kuptoj të gjithëve, po unë jam ministri i financave. Unë jam i detyruar të ndjek rrugët ligjore dhe po ligjore, jo miqësore. Ambasada ka ndjekur një rrugë që ajo ka në debat këtë çështje se nuk ka pikë kuptimi. Vetëm sa për e kanë përpara tabelën dhe unë nuk e di se cili është standardi BE-s, po përpara thuhet kanë shtetin për krah dhe vazhdon kodi dhe pastaj vazhdon 5.4%. Ti heqim akcizën pijeve energjike se lobingu i kompanive të pijeve energjike është më i madh se lobingu i prindërve që duan të pinë kafe ose u nevojitet të pinë kafe për tensionin e tjerë më radh. Tani këtë gjë unë nuk gjej arsye ta shpjegoj. Ne kemi pasur një traditë në përgjithësi që buxheti vini shojura me projekte konkrete. Pra ku alokohen fondet? Rrugë, shkolla, ura, kopshe, shëtitore, rrugë nacionale, rrugë lokale, rrugë qarqesh. Ky buxhet u e ka. Për kryeministrin Edi Rama, debati brenda llojit është ADN-ja e socialistëve. Ne këto gjëra i kemi pjesë organike të qenit ton në ADN-n e Partisë Socialiste. Kështu që është Parti Demokratike e Partisë Socialiste. Është Parti Demokratike. Ka qenë dhe është Parti Demokratike. Është partia ku jo vetëm socialistët, por demokratët kanë të vetmin model demokratik të një partie. Por a është loj apo llogaridhënie brenda Partisë Socialiste? Në të mirë të qytetarëve do të ishte mirë që opsioni i dytë të ishte ai i vërteti. Kjo në interes të mirëqenies dhe të një qeverie që jep llogari për vendimet që i merr ajo. Por që në kuriz i kanë qytetarët.